vëllezërit e mi, mirë se keni ardhur në këtë vend të shajt, vendin e të cilën mësohet dhe adhurohet Allahu Gjelle Gjelaluhu, sepse Zoti ka vendosur në fytyrë të tokës shtëpitë të tija dhe shtëpitë të djallit, vend të tubime ku kënaqet Allahu dhe vend të tubime ku hidhrohet ai. E prej, shtëpive dhe vend të tubimeve në të cilat Zoti kënaqet, janë edhe xhamit ose vendet ku falet namazi. Kurse, ato në të cilat hidhrohet Zoti Gjelle Gjelaluhu, janë tregjet, aty ku mashtrohen njerëzit, aty ku të tjerëve u hyhet në hak, u bëhet pa drejtësi përveç nëse besimtari punon me të drejtë. Vëllezër, do të vazhdojmë me temën tonë, xheneti dhe mirësitë e tij. Edhe pse, vallahi billahi, atë shumë ka për fol për xhenetin, sa që nuk do të na mjaftonin shumë derse. Sepse është vendi më i miri që ekziston. Nuk ka vend në këtë botë as në atë botë më të mirë se ai. Nuk kam ditë çka më lanë, çka më marr. Çka më zgjedh, çka më lanë anash. Çka do të lexon, çka do të kthehesh në për libra më mirë se sa ajo çka ke lexuar më herët. Subhanallah. Çdo gjë çka kum shënu në fletore, vetëm se kur kum lexuar më shumë jam bërë pishman se shkrova ata, nuk e shkrova ata. Mirë po, e lusë Allahun që ato që i temi, të janë gjëra që ka në nevojitën mëse shumë të për jetën tonë aktuale, që i përshtaten problemeve dhe telasheve tona në vendin tonë, që ti mushim pak zemrat tona me iman dhe të jurim për balë sulmeve të armijgjve të Allahut Gjelle Gjelaluhu. Vlaznin, pa unë bërkohë, të fillojmë se zemra s'po na pret me fol për xhenetin, për të mirat e tij. E inshallah zemra sa më shpejt e dëshiron edhe shkumjen atje. Në këtë dunia jemi vetëm udhëtar që do ta lëm. Prandaj po fillojmë. Vëllezër, prej të mirave të xhenetit është se s'ka më unë alëstruja atje kur. Kjo është edhe mirësi prej mirësive të xhenetit. Atje s'ka me pas agregata as llama. Kur s'ka me unal. Besimtarët gjithmonë kanë me pa. Wallahi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se një vrim t'kish me u hap, edhe me dal drita e xhenetit Zotit Gjella Gjelaluhu në fytyrë të tokës, ka me e shëndrit dhe me zbardhu për këtë gjithësi. Botën me qka ka në ta. Prandaj, vetëm një vrim me u hap. Po qëfar me ndon? Drita e tërë gjennetit. Ndërtesat e gjennetit. Atua një ka, qëfar janë të ndërtuara ato? Ndështë ta nuk e di, kemi të cekë ndesën e kaluma, po jo. Po si dhe që tjetë, nuk mërzita një duke përsëritë. Ato janë të ndërtum prej lëqit, apo prej tullave, të cilat lëqenjë vlag, jo vlezër. Aleyhi salatu vë salam, të resmetan e buhurejri atë të upis, ja Rasulallah, prej qkahit janë të ndërtume, kalat, vilat, ndërtesat, fortifikatat, e gjenetit, e Rasulullahi, mësuesi njerëzimit i cili nuk pritoj më u përgjegj kur, pa. Një tull është prej arit, tulla tjetër prej argjendit. Ja Rasulallah, po malterin me stynet që i kapa të qka është, ta është prej miskut, prej parfumit më të mirë. Nga dhe që të hecësh era e mirë, jo vlag e jo stost. Vazhdoj hadithi, duke thonë, kurse gurët e gjenetit gurët, në për rrugë, në për tokë, në për parqe, gurët e gjenetit sa janë prej diamantit dhe margaritarit, e dheu i ti prej zaferanit, loj këj, prej loj dhe më të mirë parfumit, dhe të miskut. Pa ku shumë në të, kënaqët dhe kurë,
nuk bëhet bajat, o vllazni, nuk ka sens këtyr tokës që nëse disa herë përdor, vetëm se të bëhet bajat. Përveç xhennetit dhe të mirave të tij, kur nuk bëhet bajat. Në ta, njeriu është i gjallë për gjithmonë, i pavdekshëm, dhe kur peshat e ti nuk i vjetrohen, për mërënda në trup të veshura, i ndrohen dhe i zbukurohen, ashtu mbesin të la me gjithmonë, kur nuk bëhen pala, në gjennet nuk ka asë gjatë, qka me ndonë ti se është keqë dje se s'ka në gjennet, qka ta mërmendja ty dje se nuk është në gjennet, dhe ai gjithmonë është i ri në të, dhe nuk bëhet kur plak. Në një hadith tjetër, këtë transmeton Tirmidhiu dhe Ahmedi me sened të mirë. Kurse në një hadith tjetër, thot alayhi salatu wassalam, në xhennet ka dhoma, që nëse je brenda tyre, sheh çka të dush për jashtë. Edhe nëse je jashtë, sheh çka të don brenda. Thot Allahu Jalla Jalaluhu për kaj ka përgadit, për ata të cilët i ushqejnë të tjerë, i ushqejnë të tjerë, për ata të cilët agjerojnë shumë dhe falen natën kur njerëzit janë duke fjetë, kur njerëzit janë duke ndëru nga ndrat më të ndryshme, ai besimtar për hirtë Allahut Jalla Jalaluhu, fytyrën e ti të shajtë, e hudhë në tokë, për këta njerëz, Allahu i ka përgadit këto dhomat posaçme. Andaj, dyrë të kini qelë, ku shdanë me punua dhe me hynë, në këto dhoma, ndoshta dikush prej nesh, sa dhe me thona ja. Hadithin e transmeton Ahmedi dhe Tabraniu me sened sahih. Atje ka edhe shatorë, si që kemi përmend. Mërënda atyre shatorëve, janë hyrijat të cilat qëndrojnë gati vetëm për besimtar. Thët për janberi sallallahu aleyhi wasallam, besimtari në gjennet, ka shatorën nga diamanti, gjatësia e të cilit është 60 mil e gjatë. Në të, a i ka gra të vetat, të cilat i viziton dhe knaqët me to. E sa të shkoj, të kënjera, atjet tjerat nuk e shohin qëfar po bën me ta. E transmeton Bukhariu dhe Muslimi, vlaznin hadithet. Hadithi sakt, vlaznin, vendin në gjennet, sa doreza e kamgjikut që e kapish kamgjikin, është ma i shtrajt se sa tërë kjo bot me qijet e saj. Ma shtrajt se tërë kjo bot me qijet e saj. Dijeni vlaznin, të vallahi dikush me na sulmu me na marë shtëpin, kemi me luftu derin vdekje. Po si ku se të kishë qenë dunjoja krete jona, qëfar do të kishë mi ban, me embrojt ata. Atër vlaznin, dijeni se, nuk vlenë të Allahu Gjelle Gjelaluhu kjo bot, asë dhe sa vendi, ose sa malësia e vendit, ose dorë dhe se kam gjikut në gjennet. Prandaj, luftani edhe më te për epshet e juja dhe shejtanin armikun e juj, për të hynë që atë gjennet që është më i shajt, se sa krejt toka dhe qjejt që ka. Gjithashtu vlezër në gjennet ka lumej dhe lisa. Janë katër lumej kryesor. Në një hadith për janderi sallallahu aleyhi wasallim, gjithashtu dhe kjo është ajeti Kur'anit, thot në gjennet janë katër lumej kryesor. Një lumej prej, lum prej qumshtit, një lum tjetër prej ujit, lumjit i tret prej mjaltit, dhe i katërti prej alkoholit. Jo vlavni alkoholit dënjas, alkoholit sëndyt, verës sëndyt, rakis sëndyt, po alkoholi gjennetit. Alkoholi Allahut Gjelle Gjelaluhu që vetëm gjennet live jau ka bo nësit, aj jau ka nëreq me dur të tijat, të shajta dhe të pastra. Prej këtyre katër lumejve, dalin lumej tjerë, shtohen ose shumohen, edhe mushet gjenneti me lumej dhe knatësit të tyre dhe zhurmat lezeqme tyre. Në një hadith tjetër thuhet, këtë e transmeton Ahmedi dhe Tirmidhiu, kurse tjetëri hadith thot, kush dëshiron të pi nga vera e gjennetit, nga alkoholi i gjennetit, leta lërë alkoholin e kësaj bote, alkoholin e ndyt, të cilit pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam i ka thon, se aj është nana fliçtinave, nana ndytësive, nuk është knatësia shpirtit, por gjdo gjo që përmban në ta është fliçti. Transmeton Imam Bejhekiu
Gjithashtu thot, kush dëshiron të vesh në gjennet sfil, peshat sfilës, atëherë mos t'i vesh ato në dunja prej burave. E nëse i vesh dikush në dunja, dijeni se ka me ndalu Allahu Gjelle Gjelaluhu nga sfila e gjennetit. Prej burimeve dhe lumejve është vlazni, edhe lumi i posaçëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Zoti Gjelle Gjelaluhu, i adha posaçërisht ati, që vetëm ymmeti i tij me pi. Inna a'tayna kal kauthar, ai është kautheri, ne ta dham ty kefterin, lum, krua, i posaçëm që Muhammed Mustafa alaihi salatu wassalam do ta ketë, ymmeti i tij do të pinë ujë. Nuk pijet vllazni ujin në xhennet, se njeriu është etë. Jo, nuk ka etje as uri atje, mirë po pijet veç për me u knaq. Sot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të vriti ky ajet, inna a'tayna kal kauthar, ta, a e dini qka është kautheri shokve të ti? Ata, nuk than që une po foli se po ma mërmenja qështu. A ban une me fol me dhanë përgjegje ka dituri? Jo, jo. Fan Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu dhe i dërguar i ti sallallahu alaihi wasallam e din më së miri. Ather Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tha, ai është lum të cilin Allahu Jalla Jalaluhu ma premtoi mua, në të ka tha mirësi të shumta, transmeton Muslimi. Dhe uji i tij vllazni i kautherit, nën uji është prej miskut dhe prej miskut. Ujë i ti është mëj bazë se qumështi dhe mëj amël se mjalta. Mbi të qëndrojnë disa shpenzë, të cilat e kanë, të cilët e kanë qafën e gjatë si kurse të devës. Ebu Bekri radiallahu anhu i tha Rasulullahit alaihi salatu wa salam, ja Rasulullah, a janë ata shpenzë të lezeqen, fa vallahi o Ebu Bekri, sa janë shumë të lezetshëm dhe të mirë, ma shumë se sa ty që ka ta nërmendja. Ski shansë ti me paramendu sa të mirë janë ata, sepse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kemi marë regull, regull e kemi, atje ka që ka mendja nuk ta merë, as syni s'ta ka pa, as veshi nuk ta ka ndëgju. Pra ma shumë se sa mendja që ka merë Ebu Bekrit edhe ty edhe mu, dije se më mirë është ta shpendi. Transmeton Muslimi, kajet e këti lumi, kautherit vlazni, që veç Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ka me pas, jo vlazni popujt edhe ymmet të tjera. Prandaj, mburëni edhe jeni krenar që jeni ymmeti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, por krenarin kalzojeni me pasim, jo me mendimalsi edhe kopratin nga namazet dhe praktikimi i dinit dhe i sunetit. Wallahi, Rasulullahi aleyhi salatu wasallam e pa Abu Bekrin me disa suhufe o pofleta që Musës aleyhi salam i kishin zbrit. Sa që ka janë këta o Ebu Bekër? Sa fjallë të Musës a.s. Sa, a pak për do këtë Kur'ani? Vëllahi ta sikur se Musa a.s. Kishë qenë, sot gjallë, edhe pse pejgamber është. Kishë pas ma dëshirë, me qenë prej ymmetit tem të sa pejgamber. Edhe sot kishë qenë këtë ku, s'kishë me pas qare vetëm se me mu në nështru ose në mi pasu sunetet e mija. Pra ndaj sa qka po e manë të të letu shkëndorë. Pra vlazni, ky krua është vetëm për muslimat, për ummetin Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Pra ndaj punoni që të pini uj për këti kroni. Skajet e ti vlazni, uj ka shtratin e vetë. Skajet e ti, këti lumi, janë prej arit dhe diamantit. Shihen gurët poshtë nër uj. Gurët shihen, sëpse uj është i pasër, jo i ndytë. Shihen gurët e ti, të cilët janë prej diamanti, gurt në ta. Subhanallah, a si vjedh kërkusha? Se në vjedh vërni. Gjdo gja prej diamanti, prej ari, prej argjendi, jo si kurse këtu nëse dëbjen një pare e vogël, si kurse ujt që të lëshohen me ta vjedhë dhe kërkush ma nuk të shtenë. Atje gjennet nuk ka vjedhje. Gjithashtu nga gjenneti dalin edhe dy lumej, të cilët edhe në për këtë bot, ose në këtë bot, rjedhin. Qëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadithin e transmituar nga Bukhariu, nësës gabaj dhe muslimi e transmitan, qëtë kur shkova në gjennet, me Gjebrailin aleyhi salatu wasallam, i pash dy lumej të mshëft edhe dy të hapë,
ose dy luma i mranda xhenetit edhe dy dilqin jashtë. I thash o Gjebrail alayhis salam, që ta lumejt mranda xhenetit, ta këta janë lumejt që lëvizin e për xhenet. Po këta dy që po dalin jashtë, ta këta dalin edhe shkojnë këtë botë. A dini vllazni cilët janë ata? Ata janë nili pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Eufrati. Prandaj lumejt më të mëdhenj në botë, vllazni, janë Nili dhe Eufrati, nuk janë Mississippi. Pse vllazni, se Mississippi e kanë marrë shkencëtarët ose ata që i marrin lumejt vetëm prej burimit të tij, a nuk e kanë marrë Nilin prej xhenetit që ka burimin, pra më gjatë është. A kuptum? Transmeton Imam Buhariu rahmetullahi alaihi. Sa u përket i përmendim lisë, lumet, i përmendim lisat e gjenetit, ose disa prej tyne. Tët pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, si mbas primi dhijut me sened sahih, se tem të gjenetit, rajt e tyne edhe trungun e tyne, deri tek degës, e kanë prej arit. Kurse në një transmitim tjetër, hurmat e gjenetit, tët komplet janë prej arit. Subhanallah, ari, prej arit, prej jo pëmë, po are, e cila ka degë, ka frute, ka fleta, të gjitha i ka, vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu mundet një gjatë tirë me e banë, transmetan i bënë bitë dunja me sened Hasan të mirë. Kurse në një ajet vëllazni në Kur'an, është përmend fjala, wa dhillim mëmdud, wa ma in meskub, wa fatihetin këthira. Wa dhillim mëmdud, shqipë dënë të thëtë, sija e shtrime, e gatë e madhe. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, në një hadith që e transmiton, i bën Ebi Dunja me sened të mirë, mirë ko e vërteton Bukhariu, edhe pse e transmiton Bukhariu ma shkurtimisht pak, por originin ati hadith e transmiton Bukhariu, fat. Hija e gjatë, e përmendur në Kur'an pra, është për qëllim, një pëmë në gjennet, pra vesh një trungë, vesh një drungë, një pëmë ajo, që janë dy pëmë që asë, që ajo pëmë e ka amë në hija gjatë, dhullim në mdudë. Tëtë, është një pëmë në gjennet, e gjatë sa vrapon kalorë si, 100 vite, prej të raja saj, derin skajte, hija saj, atër do më vanë prej rajës, derit e kija, 100 vjetë, edhe 100 kënina, sa vitë janë, 200 vite, prej skajtë në skajtë hijës. A prej trungut, prej rajës, deri të hija, 100 vite. Edhe në anët tjera, 100 vite. Një pëmë. Kalorë si vrapus, duke vrapu me kalin e ti. Jo me kal me komptume. Po me kal të luftës, të cilët muslimant i ruin për gjihad. Cilët i ka rujt Sulejmani a.s. I ka rujt Ebu Bekr Siddiku radiallahu anhu. I ka përgadit për luftëra me pejgamberin a.s. Pra këta kuajt fort. A më baraj me kaq hadithin? Jo. Hadithi vazhdan. Qëfar thot? Dalin tek ajo pëmë, banorët e gjenetit. Hynë në ratë pëmë banorët e gjenetit. Thot, bëjnë bisedën në zvete, knaqen të bo muhabet. Edhe thot, dikuj prej tyre, nëse i kujtohet në atë moment, ndë një loje kësaj dunjaje, ndë një za i mirë, ose ndë një kong e mirë, ose ilahie lejume. Atër thot, vetëm si ta përmendin ata, Allahu Gjelle Gjelaluhu ka me e qunë një erë të lehtë edhe të mirë, që ka me frytë dhe nga dalë butë, edhe ka me i lujtë degët asoj pëme, ka me i lëvizë që ata me bo aso zhjurma, edhe aso zonat të mirë me lëshu, që kreç ka i kanë kujtu këta për ju në konë këtë dunja, kanë me johynë veshë edhe kanë me u knaqë me ato zhjurma, pra vlazni, s'ka në gjene dhe që knaqësi, prandaj çka të mendon njeri ju ka me i ardhë moment, nuk ka me u vonu. Kemi thonë se shpendin nëse e shehë në qjel, duke fluturua dhe i vje lezet të haj, i vjen shpendin në durë të tia, edhe i pjekur edhe e hanë. Sa që një hadith tjetër të mirë, trasmetohet se shpendet të cilët rritën nën Sidratul Muntaha, vëzni, Sidratul Muntaha është fundi gjennetit. Ati ku Gjebraili a.s. kur shkoj me Muhammedin a.s. u ndalë atë, ka manalt nuk muj me shku. Që të e ka me dhone kufinin tam, e ku shkoj manalt? Pejgamberi ju i shkoj. I dash një ju i a.s. të cilin përdojnë me nënqmu njerëzit e nënqmu në dëtsinat, lëqtinat.
رسول الله شك عليه سدرة المنتهى شكيتك اللهم بي أتاش زوتي جل شانه أتاش بم ريتناتو أذي شكوين ده سمتاري تقال لي لي تانلا نجورة تندرشما شكوين ده سمتاري تندورة و ستلي اللي فدوه تثات مهامو سونا يمريت نن سدرة المنتهى كم هونغر نكي أشم انغاي أشم انغاي أشم مشلن شبه سمتاري تذيه لذات هذا تهاي ستي مو شفمانيا ما هونغر كنت عشان دورنا ذات إتيكور أنيني ترس متين تيتر فس فسي تهاي هذا إيشنا تتيتن بيسن فت براب تريهوت إنياي تتلم وسشفان دور فلتوران فا فران جنت نقا مونجي سقا مو كان هرجو درون فسي مو كان هرجو ميلي جيت مون دوت كت تامن نسي مسلمان يمر ستانوك تيترا مني هر تيترا اج اذا يو بتم تاش و هلا ما بوكر سايا ما مي سايا وزني بناني فرشتان وزني مسلم وزني ناتن عجبت للجنة كيف نام طالبها وعجبت للنار كيف نام هاربها فشديت مني مسلمان شبهلوب جنيتن وتنزجومي ناتن اذا فشديت مني بسمتار i cili po tutë të zjarë i gjahenemit edhe ka vakt në fjetë. U lazni gjumi nuk duhet me nazan për të sene. Subhanallah nëse e kini telash ose një pun nesër, vallahi nuk në dhe gjumi. Qështë subhanallah kemi vakt në fjetë. Normal Allah e kalan gjumin me kod saktume. Mirë po adhurimi o lazni mbi të gjitha. Leja një dujan anash o lazni. Shqeni këtë mjësi të gjeneti që Allah për ty i ka bo o vlajem. Nuk i ka bo për melanqet e vetë as për hyrijat. I ka ba për ty që nëse mundohesh e ki vlerën matë madhe se me lachet, se kolaj është me adhuru Allahën kër nuk i epsh, nuk i kajtje, po është vështirë në këto kushtë dhe në këtë situatë si që është sëdë, e si ka qenë edhe ma përpare, se cila kohë i ka pas problemet e saj. Kurse tema tjetër e quajtur khuld, shëgjaratul khuld, tema, e përgjithmonshme, e pas dëshmëris, ose që nuk vdes kur. Ajo thët për jamberi sallallari i vësallem është 6-7 vite. Prej skajt në skajt kjo, prej skajt në skajt, jo prej të trungu. Ashtë edhe një pëmë tjetër, që këtë hadith kur të ndëgjani duhet më ugzu shumë. E ka emrin tuba, tuba. I thënë për jamberi sallallahu aleyhi vësallem shokët të ti, Ja Rasulallah, tuba për ata i cili të ka pa edhe ka besu në ty, alejhës salatu vë selam, jakteve, sa po, tuba për ata, i cili më ka pa edhe ka besu, e, fa, tuba, prap tuba, prap tuba, triher, për ata i cili më ka besu edhe së më ka pa. Vazhnim. Sështë hajgare dinje. Vlazni, forcaoni o vlazni. Gjutë mjë tërqef trup jo vlazni, ditë e natë, vallahi. Trihe Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, këtë hadith e këmë studiu pak ma hëllësisht, se këmë pas obligim jo për qef, se ndështë asë isha studiu. Një një hadith tjetër, ka 7 her tuba, se ne dhe në ka sahih, 7 her tuba me një transmitim tjetër, ka thonë, për ata i cili më ka besua dhe së më ka pa, Së është letë. Pra nga i përtoni, i kanë thonë ja Rasulullah, qëka është tuba? Disa shokë tjerë. Ta Rasulullah alayhi salatu wa salam, është temë në gjennet, hija të cilës është 100 vite e gjatë nga skaji në skajin tjetër dhe prej fundit në vend temë dhe Nëse me bojë mollë, ose darda, ose diçka tjetër, që ka banë vazhmi? Ka prej fundit të të degve tia, dalin teshat e banorëve të gjenetit. Sikur se kur qka ish, në përdyqane me ble teshave, e shtysh të së spërpërcen atë tjetërën mani, kjo ma kuqa, ja ma barda, ja ma heshme. Model, model, loj, loj, edhe besimtari e hek prej, aty prej vendit edhe e vesh. Qke tuba, qenë ka qke pëmën gjenet. Prandaj, Tuba, ajlis për juve, edhe të lumë të ju, që se keni pa për jamberin sallallahu aleyhi wasallam, edhe i keni besu ati.
ponuk një aftën veç me i besua. Pa pasu Rasulullah alayhi salatu wassalam, vetëm jemi duke bo hajgare, edhe vetëm që ka mashtrën dhe vetën, unë për du filanin e kur nuk i ndihmaj, unë për du fistekun edhe kur nuk ja marë fjallën edhe nuk e ngaj, prandaj pasimi sënetit vazni. Këtu shihet ai që për një me e pasën Rasulullah nga i cili vetëm e mashtrën vetën e ti, edhe e më ka mashtru shajtani. Transmetan vazni imam Tirmidhiu, se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, kur kum shku me Gjebrailin alayhi salatu wassalam qiell, pa aeroplan ka fshëtru, në burak. Sët kur shkova në qiell, kanë e takova, babën e pejgamberve, Ibrahimin alayhi salatu wassalam, që ka thonë vazni Ibrahimi? Ibrahimi alayhi salatu wassalam, i ta pejgamberit thonë, që ty me të bon selam, ta o Muhammed, bëni umetit tanë selam prej meje. Subhanallah, Ibrahimi a.s. mua dhe ty përna bënë selam. Po interesohet, po ja do khejrin të tjerë dhe jo vesh për veti muslimane dhe me majtë si të tjash islamin veti, haqë sësni për tjerë, le të bëjnë që ka dojnë të tëllë për veti, jo. Ibrahimi a.s. për në gjenet në ka qurë selam neve. Edhe sa bëni selam umetit tanë. Edhe tuj, se gjeneti e ka dhejën dhe tokën shumë të mirë. Edhe tha, thuju se gjeneti mbilët. Mbilët gjeneti me loj pëmshë dhe përimesh. Qëshë mbilën, vlazni? Tha, a i mbilët, vlazni, jo me traktora, as me kuaj. Jo, vlazni. A i tha mbilët me fjallën, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allahu, Allahu Akbar. Kjo, vlazni, sa herë ta thuni këtë fjallë, Allahu Gjelle Gjelaluhu ja mbilë tokën e juj në gjennet. Nuk e dim se që kanë mbilë, edhe se në disa hadith e ka ardhë, disa të më taktume si kurse janë hurma të mëradhë, mirë po, dijeni se pa tjetër, pa dyshim ajo që mbilët është e mirë. Pa dyshim, prandaj, shumajeni këtë fjallë, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Kurse, në një transmitim ka arë se, aty pas ka dhe rush. Sot, një kalavesh i rushit, sot është i madhë sa fluturan një korb, apo sor. 40, një muaj, në falni. Sa fluturan një sor, një muaj lartësi, një kalavesh i rushit të gjennetit është aq i madhë. E vazhden hadithi që transmeton Bukhariu, vazhni, thot, kur kam qenë gjenet për jamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kum dash me e marë një kalavesh për rrushet gjenetit. Për qa, vazhni, më napuneve, së s'pi besen pa apana, s'pi besen hadithi dhe Rasulullah qka ka pa, ku shken gjenet me pa okon, për jamberi on aleyhi sallatu wa sallam, edhe mës me pas qenë në me eftën Kurani dhe hadithet. Thot e kom marat kalaveshin me rrush, këndash një opru besimtarve, sot si kurse ta kisha prunë këtë botë, do të kishin hangër tër njerëzimi ose krijesat, kafshët, shpendët, peshqet, njerëzit, gjind, e vata hanë. Kretët edhe, kur... jeshtë ndalu pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam një gjatë tjilë. Pëse rëvazmin? Se vallahi kishme u prishë që shfarë në një hadith, kishme u prishë dhujaja. Kishme u prishë rëvazmin? Këta kishë kërku dikush atë kokër të zënetit, kokër të rushit, a me ndonë se aji kishme punu për dhujaja. Kishme u prishë dhujaja. Kërkush kishme me ndu për me punu me hangër me ti. Askush kishme me ndu me ndreqë të pi palate. Askush me ushtu me njeni tjetër në kush të blenë makinën më të mirë. Jo, vazhni, kretë kishin me iranë sejtë Allahu të gjelle gjelaluhu, edhe ndoshtë nga të qari të tepër dhe dëshira për gjennet kishin me zhikë. Së kishin me ilanë qafirat me bohajgare me pejgamberin, si kurse ta kishin pas kokër, ose atë kalavesh të rushit. Kishin me vrapu dhe ndoshtë me sëj me njësë ata. Mirë po, nuk e kemi pa dhe, shtu që dikush prej njëve
مرزیتت e dikush asë nuk mërzitët që ka pëndod edhe që ka kanë bërë me Resulullahin a.s. njërin më të shajt për cilin Allahu ka than wa inneke la'ala khulukin azim ti e në gradën më të lartë të moralit. Allahu i ka dhan karakteristike dhe i ka vuvull se aje është më i moralsh në bot ka arë për me i flëtu vlerat e moralit e si ka mundësi të jetë i ndyt qofshin të ndyt ata edhe janë të ndyt ata. Si mba të imam Ahmedit me sanet sahih edhe një jahudi me disa shok të si të Rasulullahi a.s. dhe ta o Muhammed a han banuar të gjennetit edhe atim edhe i ta shok dhe vet nëse fët po kam me nëzon në gusht pa pasha atën Rasulullahi ta a.s. pasha atën në dorën e të cilit është shpjes të im. Ata kanë me qenë të fort, kanë me ushtu forta sa një qimbura. Edhe kanë me ngranë gjenet, forta për me ngranë gjeneti, edhe për marvanje intime. Ky tha, veshti me ndonë, Rasulullahin. Po tha, ai njeri, e cilë hanë edhe tim, ka nevoj, tha, për me qitë të pritën. Ta alehi salatu e salam, ta po e vërtetën. Ta ata, do t'i zbrazin barkat e tyra ose barqet e tyra në form të djerësve ka me ju dalë prej trupit si kur se lëng djerësë me erkete jo, vazhëm ja me erkë në dytë laje dhe se për djenë era ja. Era mjësk, era parfem po ka qëkojnë ata me erkë mirë ju dalë në atë mënyr edhe ju zbrazët barku nuk kanë mundinë me ju dhindë barku. Por gjithmonë në këtë mënyrë dhe të qëtësohën, dhe të kënaqen me erën e mirë të tyre. Vera apo rakia e gjenetit. Vëllazim, aja është lumë, thamë, i cili është i pasër edhe i mirë, edhe del prej një kodre, një kodre del, e cila është të përbërë e tëra prej miskut. E thamë se misku prodohet në këtë botë, prej mushkrive të katrollit ose të drerit. Parfumi më i mirë është misku. E, këto malën gjenet janë prej miskut nën të cilët del lumi alkoholit. Po vazhni kjo është i pasër. Nuk është sikur se alkoholi i kësaj bote që për me e bo ata dhëtë me shkel njerëzit me këput dhe qizë me pala. Me dur pala, vetëm e vetëm i uvan njerëzë, ndoshtë edhe me ndëtsinën ta. Aty, mendja nuk, ka me të marë, asë nuk ki me u dehë duke pia ta. Jo si kurse, a i kësaj bote që, njeri ju kur e tim, jo vetëm të dehët, ka dhindje në barkë, ka mundime dhe ndjen kokën e randë, punan dhe vepran vepra të kafshëve dhe të gonarit. Nuk është i qesë, po për kundrazit të gjithë qeshin me ta. Bahat shënjesëre për qeshjeve. Në gjennet jo. Atje knaqët, shpirtërisht dhe me trup dhe fizikisht, i qesohet koka dhe të gjithë knesit e mundshme indim duke e pikët verë. A thua kush kuna vërtëtan? Allahum, Kur'an. Pas ka thonë Zoti Gjelle Gjelaluhu, ju tafu alejhim bi ka'sin min ma'in. بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون شبان تطس أتوري وبهت شربين مغوطا مذير نغا بوريمي تري بوريمي فازر يوم تفرو بياتا مكاميونا في لارج تري بوريمي ذير كيا أبارد ذكا شية تمير فراتا شاتين تري أصاي نقا ذنب يكوكا e ata që e pin nuk dehen nga aja. Pra Allahu e ka vërtetu sa është mirë. Të dalim në pikën tjetër, aja është gratë e gjenetit. Në pasos dhe ndërës gra nuk dhe ta që një folë këtë temë se hidrohen. Allahu Gjelle Gjelaluhu rëbërve të tyre në gjenet u ka krijuar gra të posaqme, aqë të bukura sa goja asë lapë që nuk mund të përshkuj, asë një shkrimtar apo poet,
ka mundësi ti të shkruj ose të flasë për to dhe bukurinë e tyre. Vaznin përfaqësisht krijuar për ty. Për muslimanin, të cilin e presin e xhennetin e Allahut xhalla xhelaluhu. Mjafton me ditë sa janë të mira, hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se vetëm fundi i shamisë tyre, ose një pjesë e shamisë saj, me dalin këtë botë, kish me e shëndrit çka ka mes qiellit dhe tokës. Pra fundi i shamisë, edhe pse kemi përmendur, çka mendon një pjesë e trupit saj ose fytyra e saj me dalin. Subhanallah. Ka mjafton kjo për me ditë sa janë të mira. Transmeton Buhariu radiallahu anhu wa rahimahu dhe muslimi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, çdo xhenetli do të ketë nga dy hyrija, palsa. Palsa është ajo e cila mes eshna dhe është një pjesë e mishit, quhet palsa. Ekziston që edhe të kafshët. Mes eshna dhe të kombe, pjesë e fundit. Për palsa e nën gjunve, koma nën gunë. Për që e palë ka nëre në ashtë, që ashtë, shihet të të mështë për jashtë. Se shihet? Shihet se ajo është të i dukshme ashtë e bukur që ashtë. Shihet palë të asaj, mesin e, jo dhe të mishë, likura, nën likur shihet mishë, nën mishë shihet ashtë, nën ashtë prapa ajo palë të shihet. Sot Imam Ahmedin në një trasmetim me sanet sahih, sot i kanë të veshura, ose i posedojnë nga 70 mantil të njyrave më të ndryshme dhe më të qudishme. Pra, kemi përmend se kanë shamia në desin e kalum, në këtë des po përmendin se kanë edhe mantila. E jo me hetë, si kurse që po hetën gratë, edhe vajzat e musliman dhe sëtë. Atua, prej qka hetë janë të kryu me hyrijat? Prej dhejës? Prej djarës? Jo, vazin. Transmeton Imam Tirmidhiu se ato janë të kryu me prej lojeve të parfumeve. Dhe të erave të mira. Të tri loj hyrijesh, matë mira, matë mesme dhe matë dota janë. Për se cilin besimtar, sa ka punua që dhe mërë. Sot janë të kriju me prej lojit të miskut, flokët dhe vetullat i kanë dhe zeza, kurse qimet në për trup, qimet në trup, edhe në këtyr, i kanë sot prej njurit, ose prej dritës, kur ta shahët bën dritë. Hyrijat e gjenetit, të cilat për i presin musliman, a janë ata cilat kanë në punua dhe me shku me i taku ato. Ato, kur nuk plaken, as kur nuk ju humbë bukuria, vetëm se ju shtohet. Pra njerëzit do t'i kenë nga dy, si mbas hadithit sahih, të Buhariut dhe Muslimit, përveç shahidit, i cili do t'i ketë 72. 72 prej hyrive të gjenetit. Transmetohet në një hadith, se besimtari kur ty të njëra prej hyrive, atër nuk do të mërzitet vështë të e qyrë ata. E asa jo duke e qyrë muslimani nuk mërzitet, sot gjokësi i ti është pas qyrë për hyrin, dhe gjokësi i hyris është pas qyrë për muslimani. Zdo gjanë shëndritë, zdo gjanë ndritësanë. Sot edhe aqë sa knaqët me ta, ose duke u knaqë me ta, për kërën dëgjën një zonë nga dhoma ose shatori tjetër, që po e thirë hyria tjetër, po i thësë, unë e di, është i vjerë që në gjuhën arabe në hadith, për po në shqip nuk e kompostu ma thjesht, për unë e di se ti nuk je duke u mërzit ma ta, dhe s'ki mu mërzit kur, për fatë më thara se ti e dhe tjera. Dhe ma thonë, bëzma, dhe lëshina. A dhe simtari, vrapon pasaj shkën të tjetra. Po vazhmi, gjdo dhe simtar, në këtë botë, Allahu e dinë është prej gjenetliva për gjëhënëmlive, shau Allah në bënë prej gjenetliva. E dinë, edhe i ka të kriju me, që në moshën e pjekuri, i ka të kriju me hyria të veta, edhe ato e dinë që në kanë borë, edhe presin me padurim. Mirë po, qëka do të bëhat me gratë e muslimanëve, me muslimane, me sanët muslimane? Ato, si mbas haditeve, sot për jamere sallallahu alaihi sallam, se do t'jenë shumë më të bukura se hyrijat. Edhe do t'jenë zonja për hyrijat.
ato do të jenë të martume me burrat e tyre në xhenet më të burr që ka qenë këtë botë dhe në xhenet nëse janë ditë xhenet li. Do të jenë së bashku. Edhe do të jetë më e bukur, më e vlefshme. Zoni për ato. Atëherë nuk do të ketë zili për hyrija që ka edhe ato janë gratë burrit vetë. Pse mësë me pas zili? Pse se kretë të nësë ma mirë. Pse me pas zili? Ma e bukur, ma e ndershme, ma me pozit, zonë, pse me pas zili? Atë hyrin që është nënta. Edhe dyta, për arsye se fjala, jo zili, apo fjala zili nuk e gjithën të në. Shka në dita ta me pas zili? Ashtë të shduk në prej trume, të shime. Po, ato pëse janë këto ma të bukura gratë e kësaj bote? Vazhni për arsye se nuk është një e sikur se me adhuru Allahun dhe me u mundu për ta, me praktiku fen, ajetet e Allahut dhe hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nuk është një e sikur se aja e cila ka është kriju në gjenet edhe drejtë në gjenet të konë. Pra aja është mundu në këtë bot edhe ka hymë me punë të saja dhe me rahmetin Allahut në gjenet, kërse hyrija aty ka qenë. Pra ndaj edhe e meriton këtë shpërblem matë mavë të sa hyrija. Gjenet lejt do të flenë dhe do të bëjnë marganjën time me hyrijat dhe gratë të tyre. Por, a do në të kjo se ata do të lindin fmi? Ata nuk kanë me lindin fmi, vetëm me një kush. Nëse dëshirojnë me lindin fmi. Jo si të na, që të në shqiptarët e këmis për hajgare e dulj. Ka kjo, dush me ba, dush me ba. Dush me ba, bënd. Vazni, a dini për sa ka me mbet gruja shtatë zanë, me lind, me ushqy, me që mështë dhe me urrit, për sa? Për sa vite? Jo, vazni. Në një hadith të sahih, Hasan, që të rasmetën Ahmedit, që një dhiju i Ibn Majah dhe shumë të tjerë, thëtë të gjitha këto, shtatë zanina, lindja, rritja, ka me qenë për një qafë, për një qafë, saa. Saa në arabisht, në kone të janëlez nuk të thotë saa, të të një saa, gjatë një të s'ka pas, po saa, momenti. Po që ta dhe i thotë, jo më saa, ose dita e momentit, e kiametit e shumë, dita e momentit, taktimit Allahot. Po atua, kush do të arritë ata? A që e ka kriju dhe e rritë. Nuk ka me andru pantesa të të telena. Ja, që tër kush ka me rritë? Kriju si ti. A kemi thonë se regulli për gjithë që mështë në gjenet nuk ka lodhë jasë mundin. Vazni, prandaj, i përgjëzaj ata të cilët Allahu Gjelle Gjelalu hu i ka sprovu në këtë botë pa e vlad. Njës ju ka falë e vlad, mësë më rëzitni. Mësë më rëzitni se ju përgjëzaj me këtë hadith Muhammed Mustafa alaihi salatu wa salam, i cili pas ka thonë, se nëse besimtarët në gjennet dëshirojnë fmi, Allahu Gjelle Gjelalu hu dhe t'ja mundësaj, shtadzania, lindja dhe rritja ati, të jetë vetëm për një qas, pra ndaj do të kinaqen edhe sytë e juj me e vladë në gjennet, po vetëm punani për me hynë ta kjellet jetë, aje që ju preokupan juve. Dhe mës harani, se vallahi dhe billahi të allahi, ma mirë mës me pas e vladë, se sa me pas e vladë, largë rrugës a Allahot. Vallahi billahi, ma mirë mës me pas e vladë, se me pas e vlad që bahen sebeb tymet në zërë prej rrugës Allahus. Pra ndaj nuk dihet ku është urtësia Zotit Gjelle Shanuhu. Vëtëm thuj, Elhamdulillahi ala kulli hal. Falemëndërimi qëftë Allahus për gjdo gjendje dhe për gjdo mundësi ose pozit ose sprov që më ka që. Në gjennet vazhni nuk ka asë gjumë. Kanë në fjetë muslimantë. Mirë po, pa gjëmësia t'yne nuk do të të ata do t'jenë në mundim dhe lodhje duke u kohë. Ska gjëmë vlazni për këto shkate. E para, se gjumi është përpushim, se njëri është lodhë ditën a përpushim natën, në gjenet nuk ka lodhje. E dyta, keni thonë se në gjenet, në gjdo moment besimtari është duke u knatë, në momentin kur flena, knatët jo. Në fjeta i do më thonë po humbë, po knaqët, që që Allah dhe ta shduk gjumin, vetëm më u knaqë. Se gjumin është në kundërshtim me regullin
اكنسي ذا جنيتي اتريت اولازني جومي اش دبسي فراطا الله جل شانه في سلسي ذا تياكا فنقوطة عس نقفلا اذا بس انتار كدبسي جومي ذا كوتين ذا تهوم فاش دبسي فرقتو شخاش نبدو كدجومي شخاش تيرا بزوتي دن نتوخ اولازني فريتا جيسا شفاز ذا كاش ذا Gjdo shpenz dhe kash, e tila, ekziston në këtë bot, ose të përstash me tjera do të krijoj Allahun dhe nësë. Ato që ekzistojnë në këtë bot, kash të buta edhe egrat, të gjitha do t'jenë. Ka që, si mbas gjitha transmitimeve, ujku me dhim do të rrim bashkë. Ujku, ose luani apo tigri me drenushën ose kabrolin, dhe të rinë bashkë. Asë kush nuk do t'i baj zullon të të rkuj, asë pa drejtësi. Asë nuk do t'a sulmaj, ose t'a plagos. Kështu kanë me qenë të gjithë të knasë në gjennet. Sot pejgamberi, pyetet pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem në një hadith, që transmeton imam Tirmidhiu, me sened të mirë, se një njeri ka thonë, o pejgamberi Allahut, a ka në gjenet kuaj, kuvan. Ka thonë, vetëm aje qaj që hynsh në gjenet. Vetëm aje qaj që hynsh në gjenet edhe meritën me hynsh në gjenet. Të thotë, ti, ende pa dëshiruar ata, të kalin, do të vinë aje, dhe do të mbaj ty mbi shpinën e ti, me samar, mbi samar, ose samarin do të ketë prej qëlimit, të përbër me gjevahir të kuq. Dhe të njitët me ty dhe dhe të fluturaj në përgjithësi, në bi gjennete, këtë dush të me shku, vetëm të e ordënën. Sot për këtë arsye, më su mërzit, a ka me pas, veç më rëndësi është meritaje me hymë gjennet. Vezën në, që në basë një transmitimi, në gjennet ka, ka me hymë 120 safa në musliman. Një safë zote e dhe safa në pas një, 120 safa. عليه الصلاة والسلام يطرق زعن هذا يصف تبتد الصافة كما كانت في ميتة كتر ريت في ميتة ذكيرة تكون ذك كيميان كتبو تباركين مهم من جنات ترى دو تتريتا تجنت ليزا يان في نفسك محمد عليه الصلاة والسلام دعشتا نفس دعشتا كثيرة هذا السنة كان جو ظلوم نايم جنت ليزا إن شاء الله تعالى نيرنا تكون جنتي e atyune le t'ju takoj kjo bot. Edhe të shpirtesh nuk janë më t'knaqën se na. Kurse si, po na nga imoni dhëtë po ja u kemi atyune hasër dhe zili, u knaqën ata në metën, ja. Na u knaqën ata është atje, të mjërët ata që kanë shtu i pritës që në të edhit. Në lëzmin, kret kanë me hymë gjëme, përveç kush nuk donë. Subhanallah, a ka njëri që nuk donë, ja Rasulallah, e pyëtën sahabë të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ka njeri që nuk danë me hymë gjennet, e ka parashikushme, abnormale, sot ata të cilët, i nënshtrohen sunnetit tim edhe rrugës tëme, ata të cilët e pasojnë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, me fjallë dhe me punë, edhe kanë marë imam tynë Muhammedin a.s. e askon tjetër, pa marë parasysh kush është aj, as Ebu Bekrin, Omerin, Osmanin, Aliun, Ebu Hanifën, Malikun, Shafiun e Ahmedin, as njanin nuk e kanë imam tynë. Imam e kanë Muhammed Mustafan a.s. Kur që vjen hadithin nga aj, tojnë se mi'na wa ata'na, endëgjume dhe praktikume të e vetrumë. Nuk kemi imam tjetër. Ata të cilët e praktikojnë dhe punojnë sunetin, ata janë që kanë me hynë gjenet. Kurse tatë ata që nuk kanë me dashë me hynë gjenet janë, ata të cilët e kundërshtojnë urdhënin tanë. Prandaj vëllezër, pejgamberi po ju të regonë, dhe po ju thotë keni kujdes, se nuk keni dy rrugë për me hynë gjenet. Nuk ka rrugica vetëm një është, pasimi i sunetit Rasulullahit aleyhi salatu wassalam. E lusim Allahun për hatër të pasimit sënetit, për hatër të imanit ton, të i gamberlokën e Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam,
për hatër të mundimeve që po i gjen për shkak pasimit sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të na shtini Allahu në xhennet. Allahumma amin. Transmeton Buhariu hadithin. E vazhni bidatet, haramet, mashtrimet e gjematit dhe popullet nuk qënë gjenet. Asë një rrugit, asë një imam s'ka më koni zoti veti me qënë gjenet e jo ty. Pra ndaj ti kujdes kënë po e pasan, kënë po e ngan, na i respektojmë djetarë tonë dhe u amarim mendimin. Mirë po, ati, të cilit, nuk i kundërshtohet dhe si këtehet fjala është vëshë Muhammedi a.s. Pra ndaj ruju një bidateve. Rujeni se kini me pas probleme dhe do të paguni shtrajt, unë dhe jo. A dit, kur nuk ban dhe bi pasunia e asë vlat. Në gjennet vlezër, s'ka me pas a vëzdekje. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, Allahu gjelle gjelaluhu, dhe të bëj vdekje në formë të një dashi të majnë. O lazmi, kanë me marë me laqët atë dash, edhe me që mes gjennetit edhe gjehenemit, o vlazni. Edhe kanë mi thonë banorve të gjennetit, o ju banorve të gjennetit, ato e dini kush është kja, dhe banorve të zjarit a e dini kush është kja. Do të thonë, po, aja është vdekja. A tërë Zoti Gjelle Gjelalu hu dhe t'jep urdhën, për ta prej vdekjen, për ta zhduk vdekjen, prej gjennetlive dhe gjehenemlive. Dhe të pritët vdekja, dhe dhe të thuhet banorve të gjennetit, ja ahlel gjenneti khuludun bila maut, o ju banorve të gjennetit, mërë një përgëzim, jetoni të amshueshëm, dhe kur nuk dhe të vdesni, e në atë moment o vazhni, është gëzimi i madh, muslimat gëzohen dhe përqafohen njëni me tjetrin për këtë gëzim, ju pikojnë lotë o vazhni, dhe të thuhet banorve të zjarit, ja ahlen nari khuludun bila maut, o ju banorve të zjarit, jetani jetë të amshueshme, dhe pa vdekje, e në atë moment, vëllezër, nuk kanë me pas hidhnime dhe mërgjimat madhe, rrujën e si moment e ovlazmi, pra thajën e fejnë ovlazmi, këta ju një sunetit Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, se nuk të pështana vjohë, dhe të maja, po këta qka i të tekëm vlazmi të një, a do në të thotë se arrihen lehte dhe me andra, a do në të thotë se vetëm nëse e ke andër një aftën për ty që të nishën ta, jo vlajem, jo vlajem, vallahi jo, duhet pa tjetër të punash, edhe ta dish se andrat e shumitës prej neve për nëhin dhe net, kanë me u batë pa arritshme dhe pa kapshme, se vlazen, se vlazrin, gjenneti është rëtu me mundime, sot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات جنيت بلازميت أشت الرسول من دين هذا الشرسين الجهناني ما إيبشا هذا جانا تناشما شت نيل من تافروين هذا الجوين جروب جهناني الجنيت من الشرسين برانداي بوناني شتي كالوني كتوب الشرسين لابني منداهني ذتم ذتم تعاريني جنيت سنقش له E në fund, do t'i seki disa shkace të cilat besimtarin e qojnë ka uva e gjennetit edhe shtinë gjennet në emnin Allahu Gjellëshani, jo me punën e ju. E para, vlejzër, dhe kryesoria, besimin Zotit Gjellë Gjellani, vallahi, vallahi, me dëshmu edhe me bo shefat në ndërmjetu, kretë bota, me melace, me njerëz, me pejgamber, nëse dikush ka qenë kafir, mundën me e qitë në gjennet. Kanë në timë ndërmjetësu, kënë kush kënë ata. E dyta vlazmin, e cekën pak më parë, është pasimi sunetit Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, bidat gjithë, mësh me shkën gjennet, dhe të termi bidat gjithë, diçka i keqë për duhen, diçka i keqë për veshën, s'po të da veshën, me bidat edhe harame nuk shkohet në gjennet,
vetëm haku, udha Muhammedit alayhi salatu wassalam së në gjennet. E treta, sinceriteti në punë dhe fjalë, i sinqesit dhe gjonë që ka bëjsh, e jo për sy e faqe. E katërta, pëndimi dhe këtimi me nënshtrim ka Allahu Gjelle Gjelaluhu, i nënshtrum edhe i pëndum, jo kre lartë dhe mendjemad. Kre lartësia dhe mendjemasia nuk janë cilësit muslimanit, ato janë cilësit të qafirave dhe të atyre që janë largë rrugës e Zotit. Pes, të jetuarit e besimtarit me shpresës a Allahut për rahmetin e ti dhe me frigës prej zjarit e gjahnamit, pra të jetësh me shpresë dhe frigë. Jo vetëm me shpresë, në mua Allah si shtim men, unë ka me shku në gjenet, mi qyrë mu Zotit gjinohat, vallahi ti qyrë të madhën e vëtë voglën të ashenem të. Pa dhe tjetra, nëse e ke bo një gjuna, më thuj unë e mora fund, Allah i mus ma fal, jo ta fal, edhe me qenë sa shku ma e detit nëse Allah nuk i ke bo shirk, edhe nëse kthehesh prap në fejnë e ti, sincerisht. Pra, të jetuarit me shpresë dhe frikë. Gjatë, kryerja e farzëve e pastaj e suneteve. Kryerja e farzëve e pastaj e suneteve. 7. Largimin nga haramet dhe veprat të cilat janë hidhërimi Allahut dhe shkak për mbyllin e dyrëve të xhenetit. Pra largimin nga këto harame dhe bidate. 8. Të punuarit e nafileve, pra mas farzëve dhe suneteve dhe nafilet. Kush prej neve ka fal ose fal që sa vite na file namaz. Kush prej neve fal namazin e duhas. Kush prej neve jep sadak sa herë që të mundet. Kush prej neve urdhëron në të mirë dhe ndalon nga keqja. Subhanallah. Këto janë na file dhe të urdhërimi dhe ndalimi, urdhërimi të mirë ndalimi nga keqja, janë farz. Nën të mënduarit mirë për Allahun. Pra me mëndu mirë më të më thonë, kretë ka vinë që të zotë i veqë mundë gjëhënë, ja unë e së meritaj, ja mu Allah i së më falë, ja. Kjo humbja i mytit të Allah është prej shëjtanit, po gjithmonë me mendu mirë të zotë, sidomos kur jenë momente të rëzveqme dhe të qia, në smundje, në fatkeqësi e më rabë, ose para vdekje. Vjetë të kënaqurit shpirtërisht me adhurime kësa i banë, edhe të mos dëshirash me u largu prej adhurimeve. Sot i Ibn Tejmiju, ma e men të fjallë. Sot i Ibn Tejmiju, është në dunja, një gjennet, që kush nuk shumë në atë gjennet, ka me shiju gjennetin e ahiretit. Se, këllë janë të i bëndë e minë, thot a i gjennet është kur besimtari knaqës në adhurim. Të falë namaz knaqës, nuk thush të falë namazin ma shpetë, se së pomoj me nëjtë namaz, po ki qështë kam ma gatë me ledu imami dhe mu knaqën sejtë dhe në ruku, me të ardhë gjuna dhe me kajtë kur qatë i selam nga mërzia pëse u dalët i namazit, pëse u dalët rej adhurim. Të odore prej adhurim, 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 të odore prej adhurim.